Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pas 40 vite shërbim të pacientëve ndahet nga jeta infermierja e njohur. Telegram ngushëllimi, oda infermierve, mamive dhe profesionistëve të tjerë shëndetësor, me pikëllim ka marrë lajmin për vdekjen e infermierës Rushe Prekali Nikçi, e cila punoi mbi 4 dekada në shërbim të pacientëve. Vdekja saj do të krijojë borxhllok të madh jo vetëm tek familja dhe kolegët në klinikën e Orolës, ku ajo punoi për shumë vite me radhë, por edhe tek pacientët dhe rrethi I gjerë, të cilët e patën model të infermierës së vyeshme e fjalë pak. Andaj OIK shpreh ngushëllime të sinqerta me rastin e ndarjes nga jeta të infermierës Rushe Prekali Nikçi, me respekt në Xhmije Gori, kryetare e OIK. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.